kemi bërë një surprizë. Ju kemi bërë një piktur që duam t'ju adhurojmë tani. Shumë faleminderit. E vërësoj shumë. Prezë në shqiptarëve janë dhe kjo dhëta. Kjo është i kryeve. Kjo piktur, pas disa vite, do të qytet 100 euro. Shumë faleminderit. Po bëjmë e kratë, falem në e kështu.